Se 36 persona humbën jetën si pasojë sulmeve të Izraelit në veri të ripit të Gazës të dielën. Të dhëna të publikuan nga autoritetet shëndetësore palestineze, ndërsa ushtria izraelite tha se kishte eliminuar mbi 40 terrorist në Xhabalia në 24 orët e fundit, kishte çmontuar infrastrukturën dhe kishte gjetur numër të lartë pajisjesh ushtarake. Ndërkohë numri të vdekurve nga një sulm ajror izraelit të shtunën vonë në një lagje banimi në qytetin Beit Laja u rrit në 20 tha agjencia zyrtare palestineze lajmeve. Në lidhje me këtë ngjarje, ushtria izraelite tha se kishte kryer një sulm të sakt duke përdorur municione ndaj një grupi terroristësh. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë të Gazës, në 3 javët e fundit, sipas sojës sulmeve në veritë në Klavës, kanë mbetur të vdekur rreth 800 njerëz. Zyrtarët palestinezë thanë po ashtu se ofensiva e vazhdueshme ajrore dhe toksore e Izraelit ka dëmtuar sistemin e kujdesit shëndetësor në gazën verjore dhe po blokon ekipet mjekësore që të arin në vendet e bombarduara. Shërbimi emergjensave e civile njoftoj dy dit më parë së operacionet e tyre underpren, pas Izraeli ndaloj dhe plagosi disa nga pjestar të personelit të tyre, ndërsta shkateruan kamionin që lëviznin në ku kishte të më dha për zonat ku kishtë nevojat të mëdha për ndihmë.